Nëse keni probleme me mëlçinë, pini një gotë para gjumit dhe do befasoheni. Nëse jeni të fiksuar që të humbisni peshë, atëherë ju duhet të provoni këtë lëng i cili pastron mëlçinë. Konsumoni atë 3 ditë dhe mëlçia juaj do të jetë pastruar nga çdo toksinë. Përbërësit që juve do t'ju duhen janë 3 limon, një filxhan majdanozi të prerë, 5 fije selino, 6 gota me ujë. Përgatitja: vendosini në mikser limonët, majdanozin dhe selinon. Përziejini mirë dhe më pas shtoni ujë dhe vazhdoni t'i përzieni prapë. Konsumoni 2 gota nga 3 herë në ditë në stomakun bosh. Procedurën e përsërisni për 3 ditë. Gjatë këtyre 3 ditëve, shmangni ushqimet e rënda. Pas 3 ditë konsum të lëngut, bëni pushim 7 deri në 10 ditë dhe pastaj përsëriteni trajtimin sërish.